me shku drejt Roma. Po ti më ke thonë mo, mos më dal vet. Nga mu që ka pëthëm, kur thëmën me shku, dhe të me shku. Pasha vlohen, une nuk kam faj. Jo me po të si luti. O, ma se bo be vlohen rajshum, a more vesh. Jënë të kejtë bë fjallë në përkatun, se dikush për i ka qakve, po janë zanë udhën e kërunit grave kër për shkuj në morujet. Jo nuk unë vakt me himena. Veç, nëse spritën, shka thirë më batin rom, se kam pun di shka me ta. Pej sudit, nuk du me të po që del për të dyrve të borit. A more vesh. Jëm të lutë zëtin, që mës me konë në vërtit kje pun. Për ndryshe, unë këtë morën nuk mi me dëru. Mos po hina në gjëna me ta, oj gru. Valla me mujt, flakën e verdi a usha. Edhe pse nuk po e di për çka o puna. Flaskis me dhme Hamitin edhe vina di. Ona, unë penami vejten. Uff, i rovë gurit e drumlet. Jo i shala që ka jem. Po e thëm pej përvoje, Sahamit. Se, ko gja shpesh në ka kafshu gjarë një prigja ferit. Ja marre furtën, nuk thejena bashkëllaj. Ti e din që Mehmeti me kina ngrusht. Ramiz, nuk o mardhë në prej atje pusht me thonë nga reja kome nësaj. Nuk o mardhë me thonë që ka të zëja t'i shoqit tanë. Ta shë s'jelë nga djonin, t'i edin që ka fletë. Ola breti djoni Roms, ka që amati po të shoka henë në shkatunit sajde. Halo, kush ma ranë nuk m'ka fulli. Ranë, po drejtë. Në ngu bocin, i rivet i gati, e jaset rethin nga i rumëze, sa vinë holë ku ta morin ka pizik shvisë. Se bre dion nuk kom prejtë e këty ku të thashë. Që është ka u po punë atëshë? Hajt, hajt një mëmë qëtë se po e shëtë që po të bëllqanë amë një janë. Ane, bro, a i në të rojmë. I sholla ta këthejmë të mirën. Aja, aja. Nuk i nevojë, unë këtë punë për bëjë. Unë jam luftor, trim, i kralit unë. Edhe kjo detyrë është në shërbim të kralit tu. Ja, mu Roma, sen nuk më kalzen. Ty, Hamiti, gjithë shka pëm doket për të kalzen. Jo, valla, as Hamiti mu nuk më kalzen. Pa hirë dhe këtu para meje, vetë sa të lashë në shpejt. Po nëse edhe atëherë të kundërshton, e dinte. Erë shqyqër me Hamiti, se fartu bona marak. Mirë si këne ordhë, burë. Edhe me fej, edhe me kanun, dihet fort mirë s'ka e pret kush lunë me ftyrën e dikuj. Ja, moli rinë këtu. E pora kjo bo burë. E dyta. Kemi me folë për babën e ti bekem. Edhe me dasht me hikë për aty se nuk është kalaj. Pse nuk është kalaj? Ata dhe e është, me ka ci heket. Qka, po a mërmenja juve me folë me rotkën? Nashtë ta në lejon. Edhe këtu e lash një abetare. Një popull që e dënë mësimin dhe gjuhën e vetë, a i nuk hupë kur. Unë e pajtoj nga me njerë. Edhe unë po pajtoj, se kërkosh ma letë se ti nuk më ne krynë këtë punë. Edhe unë e pomenoj nuk kemi nevoj me u gutë. Kemi urdhër me rujtë këtë vorën këtu. Pse marë së qërë është i korionë? Se s'jo është në kohëm të kurhione. Që? Ej, a ti në ti kush jam unë? Dikush është malë. Dalin, ha di shkom të shpia se për tukë në.